Shija financiare dhe forcat të rejtësit që kanë PS dhe PD për tjithur financime okulte nga bizneset e mëdha. Bizneset të cilat derdhin shumë athuese të barabarta në arkat e dy partive, pasi I shohin ato si të vetmet alternativa qeverisë në vend. Por ndërkohë gati 50% e votuesve edhe në 25 prill refuzuan të votojnë PS dhe PD. Por përsa ata refuzuan edhe bindjen, edhe lëvizjen për ndryshim, edhe Nismën Thurje apo partitë e tjera, për këtë do të flasim sonte. Sigla. Mirë se vini në Real Story, urojmë se ardhni në program Pano Sokos nga Nismën Thurje, mbrëmë Pano. Faleminderit që jemi sërish bashkë pas luftës. Të bëjmë pak të bilancin e betejave të vegjëlve që janë humbës mdhej po në kuptimin e mirë të fjalës. Si urojmë se ardhni Fabian Topollajt nga Bindja Demokratike, mbrëmë Fabian. Mbrëmë. Faleminderit që jemi më sot. Faleminderit Roland Lami, profesor politikolog, mbrëmë Lami. Dhe Flogert Muçën nga portali Njohur, lezo.al, mbrëmë Flogert. Faleminderit. Pano, çfarë ndodhi 25 prill me partitë me partitë e vogla, me partitë e reja, Nismën Thurje gjithsesi është partia që mori më shumë vota ndër themin nismat e reja politike, po gjithsesi është pjesë e atij 30-35 mijë votësh që nuk krijoi dot mandate në kuvendin e ri. Shikon, e gjitha kjo është pjesë e një mekanizmi të madh që tashmë është krijuar prej gati 30 vjetësh. Cila blokon të gjitha vrimat, mundësit, hapsirat, nga ti mund të deportoj dhe dali protagonizmi I aktorëve të rinë politik, të cilët normalisht do të vinë me një ofertë të re politike. Oferta të reja politike këtu janë blokuar dhe është bërë, më thënë, këj mekanizm që është ndërtuar tashmë, konsoliduar, vë në funksion edhe është në eficiencë vetë në këtë moment që flasim, është I ndarë në tre shtylla. Në para është, le themi, përdorimi të gjithë aseteve publike, jo publike, mjeteve të komunikimit me publikun, parave publike, peshës në pjesëmarrje në komisione, në gjithë halkat e administrimit të votës. E dyta pastaj është fakti që në fund fare çdo gjë precipiton në një duel të mirëfillt mes dy partive të mëdha, duke zhbër në një formë ose në një tjetër, duke menjanuar, duke nxjerrë jashtë tavolinës të gjithë ofertën e re, e treta, që është më e rëndësishme për mua, tu është bllokohet zëri. Dhe për këtë një pjesë të madhe fajt, natyrisht, pjesë e shumë e rëndësishme e këtij mekanizmi që ka mbajtur bllokuar ofertën politike shqiptare është media. Pra, në mediat shqiptare është pamundur që ti të në momentet e fushatës, nuk po flasim për para apo në momentet tjera relaksi jashtë fushatës elektorale, por në momentet e fushatës elektorale, këtu ke një ultra bombardim medias me pjesën klasike të ofertës politike, po doja, PS-ja, PS-ja, po duash, të cilat zën 90% të zërit të asaj që I ofrohet publikut shqiptar, ato marrin pjesë në shohun politik që bëhet në fushat elektorale. Natyrisht, të gjithë aktorët e tyre politik janë pjesë e përditshme e ushqimit mediatik që ju ofrohet publikut deri në mpirje totale, një mpirje psikologjike totale për shkak të presionit shumë të madh. Në lajme, në emisione politike, jo politike, domethënë artistike, kudo. Dhe janë të njëjtë aktorë të cilët dëgjirojnë të film her pas here. Në 2017 ndodhi e njëjta gjë, në 2013 ka ndodhur e njëjta gjë. Dhe kysh, po them unë, për plus dy elementeve të tjera, dy shtyllave të tjera që përmendam përpara, është realiteti se pse sot në Shqipëri ne nuk kemi një ofertë të re politike të qëndrueshme që të përfaqësohet në parlament. A ka pasur tentativa pafund. Problemi është se asnjëherë nuk u mor dhe nuk u përcoll me ndershmërinë që do t'i duhet të përcillej te publiku, oferta politike e re. Gjithë propozimet e reja që I është bërë publikut jashtë këtyre suazave të partive të vjetra të mëdha, nuk asnjëherë nuk u la në dorë të shqiptarëve.
për të zgjedhur ose për të mos zgjedhur partitë e reja, ofertën e re politike, dhe normalisht ky është produkti që kemi ne sot. E gjitha kjo e bërë në një fond të një sistemi elektoral i cili i masakron partitë e vogla politike, dhe natyrisht të një mjedisi zgjedhor ku ndërhyrja e paras, influencës, forcës, grupeve kriminale, gjitha këto kanë qenë të temi baza muzikore e gjithë fushatave elektorale. Dakord, ideja është këtu për shumë, disa për gjërave që thoni, ose shumë isa janë gjitha të vërteta, po për shumë këtu nuk është, për shumë nuk është votuar Partia Demokratike. Këtu nuk është votuar LSI-ja. Pra, le të themi, kam unë përshtypje lame që kjo shkon pak përtej kësaj. Unë i kam kërkuar edhe bashkëmtorëve të mi tani të nxjerrin minutazhin e Real Story gjatë fushatës elektorale. Unë e kam bërë publike, po shpresoj ta kemi për të treguar pandan që në fakt të flas për këtë emision të pak, nëse unë flas vetëm për. Pra, pikërisht, hajde mos, domethënë ideja është, unë nuk dua që ta parcelizoj. Domethënë, unë nuk është se keni patur akses, themi. Shiko, un po ta tregoj. Ky është se unë e kemi gatuar, ne kam xhir ditën e fundit fushatës. Pra, si themi, sigurisht që dy grupet e mëdha marrin më shumë minutazhe, po për shembull Lëvizja për Ndryshim ka pas 90 minuta, Bindja Demokratike 67 minuta, Nismën Thurje 49 minuta, Vetëvendosja 33 minuta, Partia e Myslimurizit 31 minuta. Sigurisht ju keni drejt kur thoni që dy grupazhet e mëdha kanë më shumë. Po, jemi detyruar dhe nga kodi elektoral, ëh? Edhe kjo është. Atëre, unë të gjithë mekanizmin unë nuk e përcaktova sepse a është dëshira, vullneti i aktorëve mediatik apo është një gjë. Po jam i sigurt që emisionet e tjera kanë pasur shumë më pak, kjo është e sigurt. Por un po them që emisioni jot ka qenë ai që na ka pasur më shumë nga të tjerët. Dhe kjo është. Se di, po jam munduar që jo, ja ta them unë, domethënë sepse ti kem gjitha pothuajse të gjitha grupimet e partive. Okej, emisioni jot ka qenë për ne, të paktën si Nismë Thurje nuk e di, Fabiani ka ndoshta bilancet e tjera. Fabianin personalisht e kam ndëshkuar, po jo partinë e tij. Jo, ne vetëm te emisioni i Sokolit kemi pasur një lloj privilegjimi. Domethënë kemi pasur gjatë fushatës elektorale, po them, gjatë fushatës elektorale, por le të themi që dhe ky është ka qenë, besoj 49 minuta janë të ty, ky është totali imunitazhi që un kam marr, ne kemi marr në të gjithë mediat kombëtare. Kjo është pastaj problem. Jo, nuk është, jo, kam përshtypjen që nuk është fikse kështu. Unë mbaj mend që edhe jo. Opinioni bëri disa tilla edhe top channel. Jo, me kandidatët e rinj ku ishin gjithmonë të përfaqësuar. Jo, ka pasur edhe emisione dedikuara për partitë. Jo, të dedikuar për kandidatët e rinj. Ne po themi për të lançuar ofertën tënde politike. Po mirë, dakor. Jo, kandidatët tanë ishin pjesë ofertës tonë. Kur ftoheshin kandidatët tanë, është minutazh për ne ka qenë ajo. Ka një ndryshim. Është tjetër gjë kur ti jep hapësirë për të treguar se çfarë i ofron publiku. Dhe tjetër gjë kur e fut në debat për të tem për të tem. Kur e fut në debat me njëri tjetrin. Pra, jo, un jam i PD-s, ai LSI-s, ai kshu, domethënë ne jemi kshu, vim, domethënë çështja është këtu ka nevojë për ofertë rese, duhet të kthehemi përsëri aty ku nisëm. Për çka ka nevojë ky? Ja, është më tepër që ishte fushat dici ndryshe për shkak të pandemisë. Ka nevojë për një ofertë re politike. Po oferta e re politike duhet shtjelluar që ta kuptojnë njerëzit. Po nuk është ky problemi jon. Madje neve nëse kemi pasur një gjë që na ka privilegjuar është fakti që ne kemi qenë shumë simpatik në imazh në krahasim me tjerët dhe kemi arritur të ta përcjellim mesazhin ton. Ti dhe Endri keni qenë gjatë periudhës edhe përpara fushatës, por edhe gjatë fushatës nuk keni munguar pothuajse kurr, domethënë nuk është problemi te standard fare. Te asnjë ditë gjatë fushatës elektorale, ndoshta do marrësh, ndoshta vëmendja ime ishte fokusuar te ata që mëlqenin ti. Ti kam qenë ti dëgjoj, kam qenë me ty, pra kemi qenë bashkë. Kam qenë bashkë, kemi qenë tek Denisi për te Report TV-ja. Te Report TV-ja kam qenë për sondazhin. Pra, kur edhe Endri ka qenë për sondazhet. Si specialist ose më saktë si ekspert pjesë paneli. Si pjesë e paneli për diskutimin e sondazheve. Por asnjëherë, pse? Sepse ka nevojë, po çka kanë mirë, po çka kemi nevojë, çfarë vuajtëm ne? Problemi është këtu mbetet çdo gjë në problemi. Çdo gjë mbetet në sipërfaqe, pse? Sepse është pjesë, domethënë, çështja është në momentin që ti duhet të thellohet, për atë që ti ofron. Çfarë ofron njerëzve? Që njerëzit të njohin. Tu nuk duhet të kishte parti politike, ofertë politike e cila seriozisht ka kaluar të gjithë hallkat shumë të rënda. Që ky kod vendosi për të bërë pjesë e garës. Në atë moment i duhet të japësh hapësinë për të garuar vërtet. Sepse të gjitha problematikat që ne kaluam për të bërë pjesë e garës me kodin e ri elektoral është bërë shumë e vështirë për partitë e reja
Fabi e di, unë e kalova në kuriz, është bërë shumë e vështirë për partitë e reja, e kam bërë kastile shumë të vështirë për partitë e reja, që të futen në një garë elektorale. Ne kemi një kod që është bërë që të bllokohen, të shpërndahen votat midis dy palëve kryesore. A bravo. Koalicionet duhet të bëhen duke pasur një parti udhëheqëse, domosdoshmërisht është një pengesë gjithashtu që krijon kodi dhe një avantazh hyje partive të mëdha që po duash të bësh një koalicion patjetër të bashkangjites ose Partisë Demokratike ose Partisë Socialiste. Jo vetëm ajo, po ti ke. Unë mendoj që nuk ishte ky problemi jon. Një sekondë. Për shembull, ne kemi pasur rrjetet sociale. Ju në rrjetet sociale jeni nga më vizibilit. Konkuroni edhe me partitë e mëdha në rrjetet sociale sepse prej aty e keni nisur komunikimin tuaj. Që do thotë që nuk ka qenë problemi rrjetet sociale reflektuan problemi i rezultatit ton fakti që nuk kemi pasur mundësi të tejojmë mesazhet tona. Nuk e di të kemi bërë ndonjë gabim në mesazh. Pra nuk kemi pasur mesazh. Mirë, dakor, po ju ishit për shkakun nismëtar të mbledhjes firmave për referendumin. Po. Ndodhet 50,000 firma. Ndërkohë morët 11,000 vota, 10,000, 11,000 vota. Pikërisht, pse ndodh kjo? Pse ndodh kjo rëshkitje? A isha unë në pushtet gjatë kohës pas që nga momenti marrjes së firmës deri në momentin e daljes në zgjedhje? A isha në pushtet? Sepse unë mund ta pranoj që jam korroduar për shkak se fakti se kam qenë në pushtet. Apo kam qenë pjesë e lojës politike apo përplasjeve politike që kanë ndodhur mes partive të mëdha, opozitës. Ne ishim oferta e re. Dhe normalisht, pikërisht sepse vjen një moment që duke qenë se ti bombardohesh, ndodh ajo që quhet tactical voting, ku pjesa e madhe e informacionit që bombardon qytetarët, në fund fare detyron ata që të bëjë këtë zgjedhjen taktike, që thotë shikoj, po ja jap këtyre, thotë që të heqim këtë, pastaj herradës tjetër do t'ja hap këtyre çunave të mia. Pse për shembull, pastaj lami ndjesës, tek vota taktike, nuk mendoni që mund të ke ndikuar dhe pozicioni që ju morët, ju thatë jemi kundër qeverisë, po s'do futemi me asnjë qeveri tjetër. Pra, folet për ato për 33 ligje, 33 ligje të tjera. Pra, le të themi, ndoshta ishte një moment shumë decisiv mbas 8 viteve të njerëz parti, kur njerëzit kërkonin që problemet më të mëdha ka Partia Demokratike, tek çështja e mos ndryshimit të pushtetit. Por, le të themi, pozicioni që u mbajtët, mos ndoshta krijojë ai dilemat e veta tek votuesit? Absolutisht nuk besoj se ka, sepse ne nuk luanim për pjesën e madhe, pra ne nuk luajmë të rrëzonim qeverinë. Por asnjëherë nuk mund të besoj që këta njerëz të cilët besojnë se këtu ka nevojë për një ndryshim nga themeli. Shoqërisë politike, e cila më pas do reflektohet në shoqërinë në pjesën tjetër të tablos shoqërore shqiptare. Por thellësi shoqëria politike ka nevojë për një ndryshim të thellë. Dhe unë nuk besoj se këtu janë vetëm 10,000 njerëz apo 18,000 njerëz apo 20,000 njerëz apo 30,000 njerëz. Unë besoj se këtu janë shumë. Njerëzit që e kanë kuptuar tashmë që pas 30 vjetësh ne kemi nevojë të ndryshojmë makinerinë. Ora, votat janë se janë 50% e shqiptarëve që zbotojnë as PD-n as PS-n. Problemi është tani, problemi pse nuk dolën këta për të, pse nuk dolën? Sepse askush nuk, domethënë ne nuk patëm kat, ne patëm mundësi të kufizuara për të shkuar tek ata. Ora, këtu ka njerëz që nuk e dinin emrin e partisë Nismën Thurje. Ka njerëz që nuk e dinin. Pse? Sepse normalisht ka munguar burimi ose më saktë le të themi tubacioni që do t'ju çojë informacionin për ekzistencën e kësaj partie. Lami,